Shka je tu bo moj, hajde mo, shka je, shka je vanu kështu? Tu fshi moj nonë? Po farë tu fshi moj bije, e di sa sa punë t'jenë mrena. Hajde moj mo, hajde. Tash vinë burrat, bukë s'ka kërkone. Unë s'po po rri krejt tu të nejtë gati. Po hajde moj nonë, se aj punë gati i kom kry. Po farë të kryni moj sen si të bo. Aj dola që të mas edhe mo të mirë, thash të Se mo tha me thjesht që të fshijen. Ka dole bre nona, Allah hile, se krejt gati mrena i lash. Edhe ti veç po del me mbërtit mu. Gati nuk jenë mrena hiq. Oj no, mos më kon, mos më kon gati nëse isha dal jashtë. Jo si që dal, po fil jetu nejtën më një vend. Shkoj nonë, ule, mos rrin kom se... Nuk po ushna po fshije ma shpejt e hajde se punë të nane janë. Ka doli, ka doli. Oj nona, shpejt a ka dal. Po, gutu ma shpejt. Ko, ko, aj, se. Edhe kryje. Nuk ban kështu vëllë me mjetë me një punë, mu habi. Hajde nonë se kur gjo për ngutë Sa punë nane i ki. Hajde moj mo. Qëla më i fshi se në dhe? Aj punë e tjera në qirë dhe më unë këto, a? Oj nonë, po të më thirre, erdha. Po ani fshi sa në dhe s'jetë. Po i nonë, po të më thirre, erdha, më the, qu, qova, ula, është se unë as nuk e lonë në dhe i kisha fshi edhe isha ul. E kishe fshi, po si kishe fshijen, që sot kom thirrën, hajde unë që të hajde du të i bi ma shpejt me emigra punës, se kështu kërkujna bukë si jep. Qëta është ta më qua me nejtë, në ku më qua me... Duhet më qu, duhet më qu, shka erdhe këtu me nejtën. Ku e shkoj, nonë? Shka ban punë, që shka? Ani, nonë, ani, se po qona. Bukë. Qu dhe qu mo, hajde mos ta sheh kërkush nuk dhe. Pe jeki, pe jeki. Kur ja ka nisën. Kë ka më barabar me mu. Oj kuno, shka je tu bo këtu? Me punë e kuno. A je tu desh me kallë zjarmin a? Po, se më tha mama, hene, thash ta bëj gati, se ftofët ma vonë. Po, ani, ani, këshyri ti punët e tua, une po dalë pak që. Ani, kuno, të në del me nënë. Oj, non, a mu në quve a fjete a? Në quve, në quve. Oh. Po shumë. Po, po. Po shova, po shova. Po i non, Junita, pa orzit moj që atë ju ngova të dera, shka patët me kunatën? Po i bi kur ka dal në bërë, kejt mrena, shka ku mujt, ku mbo, shka s'ku mujt, dula, fërc, fërc, herja dhe më kish qisët knena, herna, tona, kërkun hiq, edhe bërllogën e kish lonë, kejt trëc aty. Vallaj nxërë jena. Pa në i nonë se e re është ka dalë, mos u ngot edhe ti me fol. Bje e re, po do puna mu bo, po lypni me hangër, me pi kejt. Po po bre nonë po, unë kejt po, që më thonë kejt pe di, po, ajo është e re, hala bash bash s'i ka bo do vjet këtë shpije, se dhe pak rena që shkojnë. Jo vllai bi si një të ditë, se me ditë ty ben thashë kurgjo. Ai ty bënë mrena kesh, po Mirë ken senat këtë fshime kishin të kall zjarmin e shpo po, mirë. Po dhe unë mrena i drejtova do sene, a një abar kur ha dalë pi sabahit. As bërllogat s'i kish ik. Pa ne i nanë se ka dalë edhe koha mirë. Gati tash të himë pranverë. Ani që ka jam të dhim që një mëj. Unë mos po mëj. Po i nanë nuk është të thonë kërkosh ty e deh që bani punë. Po Shka do të monësh, hekja se edhe ajo gjyna. Po e di me bi që gjyna, po O vetë, unë shka po muj pini maj. Një fshis, kujtov, një që atje, një që ka. Po anë i namë se se marshe me të mire, me mësue, me thonë i bi nuk bëhet qështo, po bëhet qështo. Ja, sot u desht me dit me fshi, ja, nashta s'don edhe me mësu. Nuk po moj jo, me kështu me qëndru. Jo, si ta afrojsh nga të vetit me thonë i bija jeme, që kjo s'po më duket, s'po më begeniset mu që kjo punë. Hajde e bojna qështu bashk. Vallaj me non s'ka kush ka në edhe ja, për mas ka marrë, me të kqyr qysh pe ban ti, e me ba Pse biti nuk po quhesh, minimum, edhe me i kallzu. Po hajde non, se unë tash jam jo, që këtë shpi, unë me dish si baj, me dish si baj. Ja, ja, ti kimi bo. Unë, unë ka me shku, boll ka me bo të burri jam kur të martuna. Boll, po, do të mua se jo, mu, mu su mirë, jo me bo, fu aty, fu aty dhe ta kish, vesh shisës të nejtë. Po, një bre non, jo, bre, jo, e, so punë. është e korë e rije. So punë, e, so. Unë e di që as puna jeme nuk të begenisë ty e, e vlat që më ki, e le mo fisit huj, që e ty be... Duhet mi thonë mi gra punës ma shpejt. Po, në i në ka dalë, mi se jo burri nuk është një të ru, që shumë që është fleta i shba. Unë këtë e kësha harru mati, kur jem konë kohën e saj në tanën e. Jo, bi, jo, qëtu nuk shkon, po ani. Nëse po dhe ti mu më kallzu mue, e po dhimet, qu kapi shko heqja të bërlloga, edhe s'kej mi s'kej me fshin. Apet ko më qëti me fshin, me gjithë ta. Oj nana një ani fal qështo po të na kemi mit kërkun heq. Si e s'kërkun heq, ti mos ma bëj gole mu. Nale, nale, nale se dves edhe pak diçka. Nale. Po fol oj nanë, çka ki? Ku met qaj djalë? Po nanë, ku e di mo jone, ku ka met? Nuk e di se ku më pa, pse s'e vete nusën? Po sha me vetë nusën mëj? Pa e moj, ai e din ku është burri vet. Në ty ku të veti, e po. Po nanë se ku më pa, moj farë djali, one. E si shtu dit as me fshinja, si shtu dit kjo e kishtë krytë e vetë. E leti. Se vetë oj nanë. Po, unë ty po të veti qëtash. Aja burri vet, ku ka me ditë one? Unë ty qëtash po të veti. Haj qu, qu dhe ti hec, hec më shë qëtu. Se gjonë s'po dishe. Haj, ku, ku nana e? E qa se kryje ki me bon dhe ti, si ta posh ato. Haj me det për mue. Si njona si qitra. Aj, kunat. Kunat a ti vija? Po, a u lodhe ti, ka keja? Jo, jo, ti, shka bone? Jo, kesh i palova dhe te isha nalë në patën mete, thash këj ti kry. Ka i të shku ti? Valla, une, kesh të orë me të vetë ty, me thonë ku më i qaj vllave? Valla, i ka dalë ai me burra të nditën me punë. Ai të të besi që kthehet para akshamit. Po edhe diçka deshta me ju thonë, shka e nita qatë pisketët me nanën me të lumin sabah? Valla edhe në boll u çudita, jo që ai tu fshi kesh e s'e ke fshi mirë, tani ja boni jo le fshisën, jo që le fshisën vend vet, jo hen fshi, unë e hina dheza qatë zjarr, shkova e palova teshat nalt, ai teshat krejt senet gati i pata, po po do të me i përzët kur po thot nana. Jo, jo, valla i qashtu, S'ki faj se dhe mua e di që tash të fuj me to kesh. Se jo, shka e kish gjetë. Madhe, ku me ditë dhe... Nuk e di. As është të mujta. E dita na veç fol. Po mos ja zet mo, sa ja më ku nata, më puna je më. Ajo në nonë e kam, s'po kam shka me bo. Jo, heq, ai fjala saj ja më shto në gjithë, po. E devan, e devanin tanë rrin ven tonin, mos u ban e keqe, se nusja kurgjo s'o tu të bo, edhe punë krejt i kish bo për merak. Tha unë i kum bo vet. Po hajde mos ja zet. Jo, jo, mos tani ku natë, heq mos tani ti për atë punë. Ti e din që në kurrë s'e ndo për, për të madhe. Hajde se dhon për shket që ti do të Hajde se ti kqyre edhe në qëtë poshtë. Oj, nuse! Nuse! Në atë jo lejmë, shë të bon? O, hajde, në, hajde. Vallai non, që aty të punu të që e puna, që atë kanal të e gërry. Ai zërë bir, kanal, mo. Ma mos po bëhet edhe, edhe pak edhe, le ta nëshojnë që atë ujë se gjyna, pa ujë nuk ka. Po, dhe po, po, vallai, unë i thash nusës, ku e ki burrin? Shpe, shpe, shpe. Zor boll. Na ka qillu guri mos vet. Po dhe po. Ajo kish do një abar me fshi, tre sahat, cec, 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 cec. Thash ka jemi tu bo këtu mo që tre sahat? Ku djali a çu? Nuk e ditë këti se ku ke shku. Nuk po di none, vallai nuk po di ishalla mlidh mene, mushet mene, pak bile Po mos e fol naj sen me ta. Ja, s'kum fol kurgjo fol që i thash graj ma shpejt, se burrat vijnë, me hongër bukë, tjetër sen s'i kum thonë. Vallai non për qatë punë edhe erdha. Që koha drekës tash është nashta bukën ma keni bo gati. Valla bir nuk e di çka ka bo. Unë sen s'kom bo. Që aty pak mrena i kom drejtu, diçka. Bukën kishe po vjen e po ban. Se çka ka bo nuk e di. Mos kom hi mrena hiq. A be nonë edhe ti. Hajtë se unë e foli me ta. Edhe e këshyri. Shka është puna sajna kështu. Po ti mos u bon marak. Se unë e kam me drejtu këtë punë, se ashtu kështu edhe era thashaj ta thirri, ta këshyri konsh, Ane po, valla be bir, bash, kqyre pak se s'om kërkon. po qona për këshyri e ma ka bo qatë bukë gati ta ose koha më hec mu. Ane djali jem, ane, Duna me shku te puna murt. ane. Hajde. Pe, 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 unë gjështu. Hajde unë. Unë gjë. Thirra, thirrma Fatimën. O, no, no, thash, shka u bo që më thirra, apo që të më thirra? Po, thirra, Ha, no, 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 që tash e thirri. Oj, non, a që tu koke? Që të vëllaj bi? Po më kallzoi Afrimi që më thirre. Se kishte një mu nusës mrena me bo bukën, se vakti drekës. Mirë, ja ke bo bi, se unë të që që djali jepi punë. Ja, ja, buka gati është, veç me kthy. Ane, sheqer. Ta s'pje përzina heq se le të mësuhot në ta kthen. Ka ditë burrin me marrë. Po i nonë, qa ki moj, pa ajo s'ka pse më mësu, krejt punë është i ditë. Po, oj bi, nuk i në të pa jo. Po i Si t'ja dhon ke fshisën këtu, kështu, ashtu, a pe të bëj ke pa fshin. Po i nonë, edhe na jena të po bresën që qpi jena. Po i bi duhet me mësu maj, të edina qysh jena. Po, edhe ajo boll mirë është i bo. Sot Një të me bo, e re, ma sot të po- ditë, sen sot të ditë me bo. Një me ka qëllu pak e re, po valloj gjitha të punë është i bo. Që edhe bukën krejt vetë e ka bo. Në ta ban, se s'jam t'ja bone, ka ditë me marrë burrin. Po, jo i nonë, ajo boll mirë është nusja. Nesa, i, që ka jam e ban fëmijën, lypën bukat, lypën fshisa, unë gjithmonë s'jam, as s'jetaj. Aj nonë, qysh është i bo sot vetë i ban. Heq Po- me s'ja boj gojle. Edhe ju më jeni, edhe Po jeni edhe të na një mu. po, Po do të me mësu e bi, se sens po dhe të ke. jo valla nonë, jo s'dish Sha pas ke sot se boll mirë është nusja. E Po- pashën e. Sha ke dalë këtu vetë, se s'po vjen edhe ti mrena me ongër bukë. Thash bani që atë shka dëni. Mas e pe, pe, pe bini kra, e pe mrëni, mo s'kam shë me bo. Po, i nonë, Ja. kunat e kena, s'me na Kunat. me qitë poshtë. Ani një mani mësani. A në në, diçka që s'de i kallzojna, po çdo punë është i ditë me fshis, me buk, me krejt. Unë jam të po, që shë të ditë. Valla sha i kish qitë sot do bukë të mira. Inshallah, ti shoq tash, ku të vina me hangër bukë. Pa dole që ka, thash, fil, s'ka dëni bani. A pe sheh, krejt punë të mrena i ka bo, edhe bukën e ka gatu, pas ka dole edhe burrin e pas ka fshi. Pa burrin me përpara, ju këtë flejt, unë i kum një mu mrena, shka jeni të full, unë e mrena i kum një mu, e të na ine, ku i bërtita unë, thash, hec se djali vje pi punë e Në hanë se bukë. si bërtita, Po, thash, gotu ma shpejt. Shi, pas banoj non. jo ban, që në dhjo, po. Ja, nuk banu se s'mi bërtit. Tash me afru nga të vetit. Po, që kjo është e afrune me mësu. Që kjo është, që kjo është e afrune me mësu, i bi, na kishin këshit. I ke po nësë të këshive. Me boke, me fshise, me thmit vogël, me kejt. Po edhe jo një më është i bo. Ani, fleni jo të ndrek, e këshiri që në të në herët, kur të fshinkja. A Ka të shë, na den drejt të flet ajo pi ban punë, s'pi ndihmojna na. Bërlogin e kish lanë pa e hjek hiq. Ja Aj, që na, është ka e harru. fshija e udën, le bërlogin mas derit, që kja ka ka. Edhe e që është e ka bu. Po sha mi bojnon. Me Hajde, mësu, një ditë mirë, një ditë keq, kitë punë t'i kryn. me mësu që kja jemi, me mësu. Hajt që dhe ti se edhe ti ka keq ashtu. Hajt, kallëzoj kur ty, Apo vjen edhe ti mrena kur ty lo, vi une. Hes ti shko mrena, hajt, kthene bukën. Ani, ani, hajde Hajde. më së vana se ftohët. Hajt, se edhe ti si atu, hajt. Po më kallëzon ti mua. e. Qa kjeti njere? Ka të më kryt ndopët. Jo dhe grupi jam lodhë, vëllai. S'ki faj të nditën, të nditën me punë, hiq pa unë alet e të. Vëllai, çka që lodhë që nga të mia s'unë jam tu mujt me nejt. Po ti isha bonë sot da. Unë e kur gjë ty be me punë të nditën, drekën e bona, po tash pusho pak e, si s'pushon kës me qomë hajmë. Mirë e ke bon thash ta oda buk, të pushoj pak edhe dal apet e punës se hic koha. Pusho një herë, pusho. Më si moj me direkt qëta është men të puna, se pak je të punu. Po i gru të puna, se e zotnia nuk më vetë mua. Ai nuk të vejt, po hajt se. E pusho pak, hajna Do t'mi la drek, punën na i se do t'mi qaj la tani kry shkon. Po, do të m'ja kry punën bese s'po kryet. Për mi kry tanë kohën për mrej. Që sot sa pas ke kry kanal, jo s'pas ke kry hiq, jo pas ke bo ka me njeri pa ujë. Jem të dhonë zot ja kryet largona pitina. Jo ti s'ki faj hiq, po dhe mu po m'dhimash. Bash po lodhesh kur po vjen mona aksham. Sha me boj gru. Qysh dhe ka puna? Punë të letë nuk ka kërkon. Që ashtu është, po. Veç më është me rëndësi me kalu mirë. Po, po. Po. Nana na e pove. Po, zati ta na bo që aty, bilin një dy herë të tjera, po e po që si të një edhe ule që aty, ta mori. Erë tha na nona që aty, të bo llaf me to. Ti bën të nditën me punë jam kon. Nani qysh është nana, o do ke mira, Po, nervoze. nona mirë be po. Si nanë ma. Diçka u anku edhe ajo. Jo qështu e jo po qashtu e jo jo po del e jo s'po del thash u ma çojti kryt edhe ajo po s'pe di edhe une shka ka bo me ta shka ka maru ata. Vallai ish kon pak sot nervoz më duket nana. Po janë normale me të madhe si janë zonë nonës edhe i ka bu do vjete plake. Veç mu sill pak keqe. Qa të thasha foli me ta të kallzoj nesër. Po vëllai ti gru për qat punë po të tham edhe une. Ajo i ka bo dhe do vjet tash edhe ma nuk mund me duru. Sa ma shumë që mund me bo sabër është ma mirë edhe për ty, vëllai që besa edhe për mue. Jo që ashtu është ai me nanën, çka të thot nana na gjithë e kena ngu. Ngëje se. Ai tash veç tu shku tu plak është s'është tu rinu. Ngëje se mirë është me ngu. Une ma merr menja që nuk na mëson për të keq. Jo ça ma puna. Lybi ka do vjet, edhe ajo ka hik, i di senet ma mirë se na. Qashtu është. Mujsh me duru, mujsh me ja bo një zmet, mirë i shkon. Për këtë punë as marak bile mos u bë. Ti e di që gjithë ja kom bo, edhe kom ja bo gjithë. O, që kja dorë më sakatoj. Më shka më dhemë fort. Pa i kom mos me dhimt. Çka e të bo ti m'pu se e të bojte. Sha me bo? Oh. Ani, ani të mirë, se po qona në përbëj bukën gati, tani veç u laj durët e hajde. Hajde ti groj, hajde, hajde bosh, hajde. Po në qatë sa ora dhe të heci të ma. Allah, ku jam mërë Që vëllai mo të shoh të qyshi? Po që vëllai që të nësop të drejtu të sana, do të isha atë shtë, përgjithshmëri kësët puno. Po mirë, këtë ja bo. Po me të pas lyp nuk isha mujt me të gjetë. Pse? Qa që i të shumë po O, kështu e mërë da bukë, thash t'i loj durt. A në ne po vjen, po a je lodh sot a shka ke bo a? Po lodh jam lodh vallai sa dush. Po thash ta oda bukë e shkoj te puna se vallai po më ecë koha. A pe do me shkua? Ba kismet Allah. E kam gati thash ta krysh aty edhe të na. Po a pet pas ka më met llafi pa ta thonë, po hajt se kur vish në kësha, ma... Çfarë llafi? Pse çfarë llafi? Po vëlla, diçka nona që rodit krejt, nuk e di çka ka. Leje që ju kish gjujt nusës, po ashat mu ka gjujt mue. Jo e dini do sen, jo si dini, jo po fshin, jo s'po fshin, pele midisin, gjushin s'pi fshin, veç midis, shka kjo punë, her, her fshin se këni, her ani. Thash, oj no, me nëmë që je plake, mos fal. O vlla, nuk e di, hajde me nusën po me mu. Valla be motë nuk e di. Unë bare golën e punës tem. Bare hallet e mia, që ta fitoj një dinar, bare edhe t'juvet. Po të një shpi s'bina, edhe nënën doni me kuptu, nëna i ka bo da vjet. Ajo tash mundet me fol prapë e more nuk mund nuk bën një zon për të madhe. Po jam t'ja bëjt gole motra që i ka bo do vjet nona e ko po mit. Nusja nuk e këqyr me po me nis me fol qëto për dit. I thash nalu pak. Unë nesër shkoj te burri jem kam me ty, me qatë nuse kam i lënë. Nusja e kqyri, kqyri se ko qare pa e kqyri. Pa e kqyri, pa e kur t'ja than zemrën, ajo zemra njerë thejt, ma nuk ngjitet. A ka dhe ajo nonë? E po, du të me duru. Sha me bo, ha si foli na më kunatë me të miri, thash oj kunatë, mos ja zi për të madhe se i ka bo do vjetë, sot të mujtë, thash oj mu e vla, thash mu gjojt. Thash ty, thash haj, thash mos i ba, thash do sene. Për marak nusja kish mrena e kalli zjarmin, e boni kësaj besa bukën, tanat, për gjo më të, s'po shumë. O, Po pale nanës që të duk. Aja të edhe që aja nuk ja begenis, bashku nga do punt. Aja menon si kur vetë u konë e përparme me, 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 me hin ding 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 punëve. O vllo jam, s'ka mo. O, mu ta morim zuni. Unë e erdha këtu me hongër bukë, thirra, nusja s'më dol, u zateta me nanën. S'la sen pa më thonë, nuse, kështu ja s'po fshin, ja po fshin, unë e di që aja po fol ka pak. Po shka mi bo, i motër, shka mi bo, nënë e kam. Pa jo vlla, po mi fol edhe pak te, me fol, se unë e balli fola, po fal edhe pak te, i thuj, oj na nusja diçka. Nuk ma, nuk ta ka marrë inati as kurgjo keq po thot, po thot krejt i baj apet pse më thot nona shka mos, po thuj nalu pak se ki mu plak me bo me ra n'shtrat kush kqyr thuj. Ti a po menon që une, a pe sheh ti po. Musafir je n'shpi tone, sa pa del në kësham jam. Ti në punë këto... Leje se foli me to, po edhe ti sillu mirë me to, leje mos, mos na i merr ftyrën para saj nunsës tem, se kjo robi huj është. Po, po, Tyre kjo na shkon. Se kjo mundet nesër me shku me thonë, vjetra po ma ban qështo, kunata po ma ban qështo. Hajt shko bima një pishketi sa ora e këtë punën e drejtoj. Hajt. Ani vllai. Shko bima një pishketi lojnë e do du qështu. E kunas ku ke vete? Valla dula jashtë aty më thirri nona. Ça thojke nona? Se s'u kom duket diçka mirë sot. Jo, kurgjo, po vete a u bo buka gati, marr me hongër mrena, po ku me dit nuk erdh, u vonu diçka. As unë s'e pashë hiç, mos u shku te Ixhja. Valla nuk e di, nashta edhe ka shku, se s'pi nehet veç ven n'shpi. Pa e din qetash që është buka, e ku paska shku bash në vakt drekës. Po nashta ka hongër ma herët e s'u ka hongër tash. Jo bre jo s'ka hongër se unë qëtu kesh. Unë qatë thash le të vjen edhe ajo ta ta shtrojmë drekën. Hajt se le të han ai vllavi jem se ka me shku n'punë tani na hajna kur vjen nona. Pa i pata qef kur të hajmë hajmë krejt se. Edhe ai edhe qetash edhe pak duhet me shku n'punë e ish lodh shumë sot. Bash më dhimt. Valla po, po lodhet për ditë po ça me bo, po duhet me punu. Ja e pa punë s'ban po, me të dhimt po. Apet shyqyr që është edhe me punu, se me kon neve kërkush Ai mas pari shyqyr që po ka punë, se mos të kish pas as punë. Po qëta e, ka dal pranvera, edhe punë ka ma shumë. Se dimrit veç ka nejt valla. Qashtu është. Motra jote ku met? A hala me punë ajo? Vallai nuk e di unë s'i kom pa, s'i kom pa hiq. A mos paska shku me nanën nashta? Kisha mrena ke unë s'e di nuk e kom pa, veç nanën e pash edhe vllavin kur erdh prej pune. Po de po, po më thash mos se s'ko ka nana këtu, më garant kanë shku te Inqja bashkë. Valla nuk e di. Veç të rraj. Shtu e konat. Hajde motër, hajde. Valla bash ka kjo i di sa? Po ça me bo jena ulë qëtu jashtë pak. Po një nonë më i kumet? Valla unë qëtë lafe po ta me kunatën tjetër, unë kishe jeni shku me nanën ka Inqja e ka... Jo valla Sa s'ty s'posh. Nanën qaty jashtë e lash. Tha qëtaj po vi kadal kadal po hi mrena me hongër bukë. I kallxova që numse e ka bo drekën tash hajde se veç me kthy ka mirë po ça metëm edhe na pa hongër. Te prit ato. Jo valla kunat kunat e pash vllavin i shkon t'i la durt e tani ja çova një peshker e ai ti be ul me Gjynah, ai hongër. paska hongër ai. Po valla se tha ka me shku apet. Ai pse më thirri me ja shtru unë. Po ai se ja shtrova unë qaty masi kesh. Ai pat me shku n'punë e s'e paska prit. Gjynah, e shlodh se çon. Po bre valla mu ka dhimt. Zemra ma ka kalla kur e pash. Edhe nashta të ka kallzu kunata naj sen e motër. Jo, Se do sene dysh. E kunat se. A si ke kallzu kurgjo? Po edhe kjo është si korone, mos tani. Shka të falsh me mua dhe kësaj kallzaj. Shka baj motër, fal. Po jo bre motër kurgjo po qeron ajo mo do vjet i ka ba e po fol po i shlon do llofe pa menu dy herë ai nusja s'o t'i bo kurgjo hajde që nusës pe deshka po evladin e vet moj kish dal qaty kjo te fshi oborrin kjo ka hi mrena i ka thon hin ti mrena unë e posh këto te kall zjarmin dula jashtë e nana kur po dal oj nan qa qa je unë aty Ha, dhe te erdhe? Thash oj nan, thash ka dal më shka ki. Ja pe ba një pun vëra një, vërk një, thash po di ke me fshi. Thash ti nan, thash dush me afru, me afru nga të veti, thash kjo është e re, e. Hajde motër se u plak, mos jam në një veshin fol. Sa e qysh të fol. Harron ti be shaka fol. Jam i kunat edhe unë motrës edhe i thash s'kena nevojë na mi marr atë fjalë. Ai tash çdo ditë po shkon tu plak, po shkon tu rinu. Po valla unë edhe vllavit i kallzova. Ai tybe për mu s'më tha se s'më tha tybe. Mos t'ja vni juve. Jo, jo, ai mas që edhe neve na ka evladë, na, na thot çka mos, po, non, s'ki ku me qu, s'ki çka mi bo. Unë i kom thonë, oj non, belem sot i thash, oj non, të rus që aty ku e ki venin, si plakë që jese. Nesër me ronë qërat që kjo e mire e keqe që ke nuse, ka me të këshyrë. Na dy aj motër martume. Ku po metën ajo, me qëtë nuse? Hajtë motër, hajtë. Ku me di qa ka mërzit që na i sa me golet e vita, Po me jo, gjatë e po, vita po, ka po, fol. unë e ty be fola me vllavin ja përmena, tha, edhe unë e qashtu tha dhe në zi qa kish tha nona. Thash, po hajtë se mos Mos ja e bani zëni këtë për të punë madhe. uzmum pa u kam. Mos e bani të madhe, ku me dit ka fol. Nesër harron ke çka ka Po, thonë. ma i kunat. Pa pleqni. Po, me, bi pleqni se ty be njëri dy asme. Ai sot do që nervoz, nesër qohet mirë, më fol Po, mirë. edhe unë e shkua që të jashtë, më tha, tha, hajde, hajde, hinë mrena, shau mirë dhe këto, shau Po, mi po, ba. edhe mu. Hajde, tha, qu, qu, heni mara. Të të mbo cëp, cëp. Ty bisi po. Hajde, më, se ku me qitë mërzi aty. Që shto më la. Të njera po shkojnë, a? Po ecën. Se po të vitë po të përcjellë. Ani vlo, ditën e mire, mos u lë fort. Shuni që të ka shpija nëse. Hajde, hajde, vlla, mos u ba mala, që ti punë të tua. Oh, Oj, nanë, që këtë po më i këto? Që e për këqyri qëtu? Shka i du? Nuse me djalin. Ne na të me përcjell, të shku në punë. Tej sa kak. Po me përcjellani, ani, dorë. Po, Fali, oj, nanë, dele, përcjell, ka qef. po i bi tej sa kak. Na, kur e kulina të, të ba men ku shku, vetëm mrena, ku ke konë. Po mrena hina qëtu. Po metëm edhe pa hongër bo. Veç Po. vllavi hangër edhe shkemi punu. Ani, dorë, le të hane, që që ka hongëra, ja keni bo. Po po, Ai e ka, ma bo dreje, ka kur me hongër atë bukë. po e ka. E ka po nusi, aj na, unë për drek. Po ty u vanuve jashtë, na pa ortes Ai një hangër. mut jo heq. Jalla vetë e ka bo kejt. Ja, fill po më marrë një qifin qëtu. Jalla, fill Vetë. vetë e ka bo. Një paq një mu Fatimja se qofa. Në vish. Gam. Ma pa qatën pak mua. Sillë me nonën ma mirë, ngoje që po thot, se men të ju i kam. Po të njere të për këtë sanas, gole bile mos e boj. A edhe mos ill kash me mu, në me të mirë ko mos ill. Mos tani ty. Ti shkon puna, isholla nuk jo dhe shon. E kismet ti e këqyre, qa ko me bo naj punë. Kur ta bëj darkën, vjen të, mos tani. Qëre, sa ma shumë më zatit me to, aq ma shumë ka me gjyt me lofe, edhe keni me ka përcy keq. Jo bre të Ta njere, thot son vlla, nuk ja bëni që kthej. s'penina Po dhe qashtu? shkojnë mbana. Apo, a mungon mue? Ani te, ani. Mbroni nonës. Unë e qef po kam që mi bon, po aja si ka bon. S'ma mërë menja që ka bon të shka. Jalla, krejt vetë i ka bo me jemek, me buk, me kejt. Inshallah, Po valla, inshallah. A hangër bile djali mirë. po valla kish hangër edhe tha fort e mirë shkon bile. Ja, po ke shka ke, i duket e nusës me mirë se e nonës. Jo, i non, jo, me buk të nonës nuk ka kërkon. O, më i pi. Buka nonës të ndrohet me kur gjë. Ja, po, po. Ai që e ka non, po i ty be, këto Edhe- trejat. Edhe nuk se për marekt. Ani, e Ani këqyri na bile ta qëtash. ka i gajde, te në pleq një mu që me gatu. Valla Jo, i kish jo. ti buk për marak. Ani, shyqyr që Edhe ka shtu. fasol kish maru për drek. Boll. A hangët ju. Jo, na të të prityre. Ja, pa hafte nas po hajnë. Unë thash, hani, mos më pret një mue. Pa dhe te has, po të Hani. hata. Ha që tash, ka dal, kur të pushoj ha. Se dishka u nervozua që aty, vec, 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 vec. Ai dreka po bëhet. Që atë na i kena dhonë ciklet vetit e tash jina ra, shkllop si gardhi kalpt. Oj, no. Po, te je plak ma. Së më punën që shke punu. He, me i bi zemra, kur s'po të plaki. Po, no, po. Dësh me pos pak edhe takat. Ku je ka njeri si nalë, kur ke punu, ke punu që ta e është nusja punon. Shyqyr është vllave. Inshallah, ma plotëson Zoti dëshirën sikur kam qef vetë. Edhe naj nipa, naj mesa. Inshallah i bie, inshallah. E çon ku pak me ta. Po, qa të qefim të pritën. Mos e ke venu, se mos ka naj sen. Jo, me kush e vetë quj. Ngoje nonën që thot. Ajo nashta ta thot një naj fjalë t'ronë, po ti bone që s'pe nin. Po si njera e keq e mirë me fol, unë e njëjtë kam me të. Edhe keq me m'fol unë e mirë ja kthej. Hiq për këtë mos e baj gajle, po inshallah s'lodhesh veç në atë punë ti se boll ishe lodhë, oh. veç në para dite tu punu. O, moj nuse. Pa u lodhë nuk o kërkon. Po bëri kur të lodhë na, kur të kthejna në shpi teme e di që e kam mirë shpijën, e jo që si sa me njeri mos e mbaj në krye dhe të zi çka ta thash, dhe thonë, hajt se nona si ka kalu. Nona një ditë çohet mirë, një ditë çohet keq, ai tash plak është, ai tash me ja vnu veshën nonës çka të thot nuk bën. O si kalon asaj lehtë. Unë e di, hujin e ka shumë të keq. Kur ta merr qështu në huj dikon, deri sa ta bon të vetin nuk e le. Po çka mi bo, e kam nonë, s'kam çka mi bo. Po edhe unë veç po të porositi ty ti ngo mu çka po të thom. Bone kishe s'pe ni, kryje një punë çka thot edhe hin mrena. I thash edhe motrës, e porosita, se tha jam foli gëli me Thash ti veç rre. Ju dini çka keni me bo. Po, po, mos tani ty. Qysh e bon darkën, më tha bëne qito bëne be, bëne. Mirë është me, me ngu. Si mos ta ngojsh vëlloj kërsat po tjera. Jo që mos tani, hajt se kur të kthehesh ti mirë kem na gjetë. As mos e mbaj marak ti këtë. Hajt se i ka kalu nonës deri qëtash, na veç llaf u boj. Hajde te, se mos po më bën s'po bohesh vonë për punë. Vëlloj vonë kam më zonë sa dush, po qysh me shku, me anën të jo e kam. Hajde, hajde. Për besë, që të po më vja ka njëherë. A me bojt golin tem që me fitu një dinar, a me orë tash me juve mu marrë këtë gjithë ditën. Po ti njeri, shko se mos po të thënë sen, se je vonu shumë, kur të vish mirë kemi na qejt, apo një? Hajt unë po shkoj, qishtu apo një? Po, po, hiq mos tani, Moj me që atë kom porosit. Po, kërë, hiq mos e baj pa. Vetë quj. Pse? Se vita heq. Po, vesh, ja, se që të kam Ja, i tuk që shkoj ki fshi ser kështu e ashtu. Diçka ka nashta, s'po di që me thonë. Valla, inshallah, se gëzona. Po që s'gëzohemi më i bi më të shtu shpia? Mu ba hall. E, hall. Unë e gjyshe, ti hall. Qashtu shkon. Ke punë. A ne për ta pash nusën, vetë, thosh, mos ki bi naj sen. Hmm. Nështë të kallëzon gjyë. Vetën e jo. S'pe vetën e cini ma teja. Po ja, i më vjen zarë mua di gjysh. Jo. Që shpe mbroni edhe vete. Ojna, nuk kina të mbrojt. Po nuk si a kur gja faj nuk ka. Boll mira ti bo punë. Vëllai bi. Një njës që shtu, veç e veç, s'më po bëj ki kur gjo. Hajtë se i tham shpresë se vetë, se ajo... Se Adina se si vjen more. Jo, dhe jo, si vjen, po... Vete dhe unë e vete. Edhe ase si në lidh goja të fol hiq, ka muhabet ma shumë. Ku shkoj aja? Filloj që ty jashtë ke. Aja gjenga, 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 gjenga edhe kja kështë po më thot mu e i nana, i nana ka dale, i nana ka dale. Kush të i ke shpresa? Shpresa. A, në nëse. Thash, a që edhe ti, thash më konë më e mirë, i shiqu edhe ti herët. E që aty kanë metë bërlogat, bile, thësha i sholla si shujnë këshia. Hajna, me jam, hajtë se kur që nuk ba. Sot një punë, nesër një punë, kitë krye. Jo, po, sot e fshin, nesër bërlog i shkepin pulet, qështu. Po, mirë të thonë. Po i nanë, po pulat nuk dalin krejna. Po që s'dalin më i nane. Vllai si të hin dikush ato hinë këqyrin të dera kush po hin me dal atë vërs, edhe hinë të shkojnë për shpo shpo për këtë që po itin. Po, ani, shka të një bani ju, për veti e keni, unë e për këqyri mirë, e pasht më konë, mi mor dikush lakmi. Se unë s'jetoj për kërkan, po, po kam qef mirë, që shem konë vetë, edhe juve që që këmë mësu. Se edhe juve me sa po të do mi mësu dhe ke nunë si qështu. Hajtë, i nanë, mos u ba marak, mos i shtem vetit gajle. Më pi, qysh mos me shti vetit gajle. Hajtë, hajtë, se këtë punë po hanë. Po, ba ato kur t'ja nisin 3-4 ditë po. Boll mirë pi banë, kësa heq mos u ba marak. Hajt, qato që mundet mi kry sot, i kryn qato që s'mundet t'i le për nesër, a kur gja kur. Kunata u lodhe. Jo, më që po. Dhe shabone. Hiq e përcjella, deri që atje. Nejta pak me të një të tut, tash, tu shku n'punë të tut se mos kom me mbërtit nona naj sene, mos kom u rrok me të. Tash gali të për ato mos e baj. Jo, bre se veç nona, që ato llafe i ka pi pleqnije se ty beni ka për një me. Po, po më dhëmb ma shumë ai, thash s'di çka i kallzova. Ai tën ditën me punë, tash shkoj prap gjunoj në punë të bajt gajlen tem. Po jo, vëllai, po kena gajlen krejt, po edhe ai musafir shpe edhe me ja thonë gjithë ato llafe, me ardh me shku ai normal që ka me shku tut me tut. Që shka po bëhet e kur po. vit shpi gjoje. I thash te për ato i gajle mos e ki. Thash se më tha që më tha, thash nëse ja kthej nanës, as ja kom kthy kurrë as kam ja kthy. Po, çu hajde se t'hajna buk. Se gati e kom bo. Haj nana mite. Që ti, shka bone? E përcjella Afrimin, se dole shkoj në pune. Hangër buk. Po, po, kish hangër vet. Ai na tu të prit ty. E shi që që ja ke bo që ati bukën. Unë e kur du ha. Në punë nuk jam, në shpi jam. Jo, po, veç po ta qef krejt rëq ma. E. Edhe s'është adet nuse me përcjell ti të dyrt. Ani dënon se qëtu janë dyrt në bërë, s'shkova unë e pa leku. Boll. Që të ditën e mirë. E më thirri edhe qika, po nuk erdha me hongër bukë. Pse oj no? S'deshta, që tash erdha, që tash hajt. A ta kthej? Ja, s'po du. Kur du vetën e ha. E ja, po hajna krej, se shpresa në tona është ta e këtën bukën. Anë shyqyr qa djalë që ka hongër, për shënonën. Se qa e të na mojt këtë shpijën. Ka Do të me di pak, ja bo izmeti pak ma shumë. Se ane, na në shpi jena, kur dojna hona, kur dojna pushojna. Po, ja, po. Aty është Veç mos u ba marak. i pagun, i shit është. Qa me bajnë, është që që ka punë edhe punon. Inshallah e kam shnesh. Qa jam? Qaq. A po që me mangur bukë se na metëm. Edhe pak që tash. Çu, çu, hajde se shpresa e ka kthy. Çu, çu, hajde. Hajde, Hajde, hajde po. Su me na. Hajde se jom tu valloj. Po si tu Jam kallzu. Jam më tu, po unë e kur du ha. A thash? Hajde, Po, po no. të tash. E ke- e ka vonë nuk sa bukur mirë. Hajde. Hajde. Oj shpres. Hajde më nana se ka qitë numësja kafe. Hajde. Oj nana, po ta kona kafën. Të dikon. E mirë, e mirë, po të dikon. Që s'pihet, ta ndërroj. Jo, mos më ndra, po marrë që të herë të mirë. Ani nana, ani, qysh thush ti? Hajde i kuna, se ta qita kafën dërë me të ftoftë qëtu. O, po mirë. Po, ty be, unë hec jam për kafe, po. Pse me kuna? Masi me pas ke qitë ti, pe pi. Veç të luftë mirë. Faleminderit. E ka ke e biti. Po, vëllai nane që ti jashtë. Po dhe të punë. As një bashkë së po bëmi. Pa, kem bashkë, non, hangërëm bukë. Jo, jo. Kem bashkë, po djali shkoj, ma këtu jo, unë e s'deshta, jo, të më prit mue, qështu. Po, qa me bajnë, se cilë mas punë vetë veta. Valla, më i kuna të lumshim dy duart. Se shumë kafen e mire pas ke ba. A ta pas na qiti kunot me sheqer tamam, qashtu Po, që ki valla qefte. bash, që ashtu që e duan e. E veç të luftë mirë. Po hajde bi se ti bën mash veshtin kafe. Po i unë shka me këtu mua bete kështu. S'po morë me vesh në punë, s'po morë me vesh në kafe që na qetë nusja. Shkena të di, pra na shkena të morë vesh këtë shpi. Ani të të bëf mirë? Bëf mirë. Dhe nana dhe ti të bëf mirë. Ti motër as dashte, a? Jo, valla s'po më pijet, s'po më. E ti besën s'pe pise s'po moj. Jo, kur qysh s'ka ka. Oj nana, ta qes një tjetër. Ja. Lej po në se... Ajtë se. Nuk du, nuk du. Po si kafe. Si u bënari? Po i nana, unë po du me ta ndru ti s'po ngan. Jo, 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 jo. S'ka ka të më pi. Nani, nana, një qështë kishë. Vaj nana, s'ka kënë tosë. Buka s'po të hahet, kafja s'po të pijet. Vallaj bi, edhe une, s'po muj me pëlqy. Shka s'janë? Shka t'janë, thamë, të më shëndut. Po i nanë, po hajtë se. Sot e kam malu kesh, nesër mirë. Të për të mirë kësaj na e ki. Oj nanë. Unë e Na kam së qef. mbami sikur jo që shini koma për para qifti jetë. Na jena pak të reja, neve do është pak naj mësu do sene, kjo ka ardhe e re, ka Po. fëmin këtë shpi, Po unë do ju është me ju ka kom mësu mësu. qysh është adeti e qysh kanë rene. Unë ju kom mësu juve, ju këto me mësu. Edhe e di që she pi kafën, e vlon gjizje, e qëtë filxhan, apet e qëtë të për mishpëret, apet e qëtë në qëtë, ke kur gufon që janë shtëzine, jo ti, pi aty, këtu, haj, ku Ma që në shi. denon, hajt që sot ta ka qitë, po s'po të pijet, ta, ta qetë në kësham edhe një oa nesën sabah, kur qush, edhe ta, ta ujdis qysh po Ani dënte. që kemë të boftë një pije, më zban fjallë. Hajde, më trajtë. Po jo i non, po në sytë nusës kështu me ba. Po unë për kallëzoj që që pije, se të thonë kur gjo. Ju kum kallëzu juve. Rëni gati, nëse s'kallëzoni qështu, qështu, Po i qështu. non, nusja nuk është e vogël. Merr vesh ka ti thush. Bane qështo, bane qështo. Te e vlat, po na killës, po na ju dis, punët e tona s'pi begenis. E, bane qysh thamë unë. Po i nona qashtu tash, qashtu dina mi bona, tash për te i punëve të tjera, qa ka, qa ka me bona? Qysh po do të mi bo, kallzona, quni det bane, merna të tri javë, lena qa të thuj, qështo fshi që kja, që kjo bo qështo, na bona qa që kjo bo qështo, tri det më gjena merr, na i mëson, edhe si mos t'i bojna, Ju kum ata mësu ki unë me juve, ju fol. kum mësu. E ju Jo me këta thotë të shka të më mas. mësu. La vallaj ka qëllu, qysh ka qëllu. Se të shkon qetra, Ani, po ti foli. sa kish qit, po edhe me ta pas qit, kish thonë mos e pefsh. Bo. Të rrugoj mos rraf. Boll, Po, Jo, në jo, më ato. mirë e ka. S'kish guxu mi thonë kur. pije ti Ai edhe... motër. Kur Ti- s'kish guxu mi thonë. Po kësaj pi pije të bi qashtu në ta. Ajnë, në leti pije ti bafsh. Po Si jo, ti shku thonë? Me në pak edhe për atë vlosu, po t'i ngrohtë e kur po vjen në aksham, po i ftohet me këto fjalë që- që pja thu gruës. O qika jeme. Une e pi kafën. Shat ma do dusha në të ma hanë që kje gusha. E nuk e pi ujë bënori. Apo da më të kallzu. Po, Edhe e dini, se qysh. Kejt e pi për qipit vetë. Po. Sa mi a qitë kafën et nuk e pen. Po haj se typin e mërë vesh shatë pi bile. Po, atë më Haj. mëson nana për mirë, për keq ku gjë sot i thonë. Oj, oj motër. Se nesër të vjen musafir në shtëpi a qet kafën qështo. Unë nuk jam të thonë bre kur gjo as për këto, as për ty, as për ato. Se s'ju do kofja, s'ju do buka, s'ju do puna, shka të dosh pa shopinine. A në nga shta së të mujt? Isha u plak e ngrota, s'është Po u plak, e që u plak, do të më ditë venin e vetë me trusë që të ku e ka venin. Nesër vjen, ti martush, unë martuna, Na Nona lloj e mirë e jam, keqe me që do pa me mit. Kush me bo mu të delë që në shtrat, kush ta kqyr? Alla be A do të më bi qyre burita qa me po kqyra? tham, kur t'ja bajsh ti nonës që shtone, që shto, shako ku nata jote që s'ja ban nesër. Unë jam të Si thonë t'ja kthesh ti llafin, nonën e ki, vetën, ku je, veç Jo, kqyre më vetën, jo. se nesër Ti- met në durë të sajna, jo në durë të mija, në durë tua. ti nanës tone pi Allah, e qysh në e ka shku brevi. Pa inshallah Allahu e nuk na met nuk Qysh met as ne në ka të shku të Allahu. vladit as E. rejës, se vallaj No. që të s'merr vesh kërkush. Në më këshyrt mu e këshyrt këto dikush. E, ma ban mu e ban dikush. Ane i non, ane, Pa e bo se hesë ntonën që. po do të me lon apet sa apet, s'kish ka ban. Unë as nuk jam të dojë kraku natës, po veç pe kallzoj drejtësinë që E, ti shash. shumë mirë të Ane të fol, nona. shumë mirë ti. Po, po. Ma mirë se ti kush nuk fol. Ja. Ti po din nonën me shtyp, që nona s'po din. Kje ka ka të mësu zërë që t'ja nonë që të së Oj, nona, ai, ai të një veti shkaj të futën apo thus qysh me thonën mua e shka mos? Ti a pesham kur gjo më nuk të bona? Pije kohën, pije. Pa jo, ma me pi, me pi me xeje, ma bot, këtë kova, ma me mos më pas thirrë hiç. Po pse atë kom thirrë na? Thirra mu të nona, mu që të me konotë, me fol një fjalë të mire, me mësu e qysh e te krejt, se këtë kjo i ka zanatët ndryshe, na ndryshe i kina. E, mu lëke juve më theke, shaj ki te nëna jote, lej te nëna jote. Edhe mos kom guxu me thonë që unë e di, unë e di qështu na i bojna, s'ke guxu ti me thonë. Edhe na që tash, qësht jena qështu na ban. Ne një kafe se të ma qet, ja qet ma të mirë, ja mos ma qet hiq. Ani bre nona, nesër Kena kafe me kile kena. Nesër ta qes të mirë. E kena blue, apet me mulli, s'di sa kutia i kom mush. Po jetë e bo nënës të madhe, s'kam çka me bo. Hajt se për veti edhe ti ki. Po Afrem, hajde, hajde qëtu. E mota që e ulti këtu. Po, oh. më rritë nuk thash. Veç sa erdha, që veç sa hina mrena. Ashtu pas ka ma herët, as pat puna shka. Valla pat punë sa dush, pa diçka o lodha. Ta shtype dynjaja nuk zinje për një ditë. E lash tash që këtë vi ma herët e shpi. Ani, ani, mirë ja ke bo. Po, Po, hiç pas ta po. Po su po i motër se shpejt hina. Shkej të boti këtu. Vallaj kurgja, dola pak që të jashtë se. Ani de bo mirë e ke bo. Ku janë tjerët? Vallaj mrena i lash. Qa të nona ke, shpresa. Po. Nuk se afqiti ka një kafe. Nonës si, si da kafja. Ah. Te dhe që nona për kafe. Ka qef mja ujdis mirë, mja vlu, dy, tri herë. Aja po menon qysh është vetë edhe mi bo kejt. Oj, nëna e mi kom thonë nuk shkon be këto sene që po menon ti, po. E ka më të kry, o zot, fil çka pi thot vet. Nusja kur qa s'pi thot. More ma shumë pi ful shpresa se nusja, valla shpresa kogja pja këta llafin. Po, a, a një shpresa kogja e ka atë lloqën e gate, ja. Pa e nona vlla jam tu plak, ka pleqnia, me punu s'munët, rre ul, ka qef me punu. Te di që nana dajm ka punu. Kur e shet që s'munët, ai zemra si plakët pse u plak vet. Tani kur nesh ka shpia pa punë, ai njeri veç nervoz bëhet. Edhe këqyr kush apo ban keq, se mirë si duket hiç. Po Ja që bisa, po valla që ashtu është. Po a ke naj kush a mësëm? Jo, a kërkush s'ke që atë me nonën, që do ke kafja, shpresa i te ke rreq atë, mos fal. Lloj të shkush. Tani asaj pi duket që ketë i kanë hy për mi krye. A një se mas po s'ban edhe në shty numë, se sa i numë se një herë për një herë, shumë mira. Po kur ta shaj shpresën të i thosh ka mos të kur pi thot që ka veç ka më që si tham. Lloj shpresës i fola n'drek, edhe i thash fort mirë. Thash mshele ti atë gojë, thash ti mos fol. Thash se ti fjalën ding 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 tana thash o ky rob i huj, fes i huj. Tash ti, do të më marr pak nda llafe i motër, me di çka po fol njeri. Po ani ani nu, se s'ban mi tha mos jam na veshi nonës, po jo dërsi nonës, sa se pi mit hatrit tana. Edhe s'po nin boll, edhe qështu po bëhet nervoz, po kujton që kejt i kanë faj, kejt me to e kanë. Po i motër kot plakësh, kejt duken që po po të bojnë për mi kry të kanë hyp. Po vallai be vallai jam qashtu ashtu. Do të me kuptu këtë sen. Nonë e kena. Po Hajt, ma mirë mi tha po, be no, po, e baj, qështu sot kum gabu, nesër e baj ma mirë, edhe kur gja kërkujna. Ani ti edhe mos e bafsh ku gjahil. Po nonë, u plak, vet. Sa ka ardhu, nuk urdhon ma. Po edhe për qata dhe po thamën e, për fjalë të sajna mos u kap një korë, në thavë diçka, në shënja rrugën, shënja le të shkojnë aja qashtu fol, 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 del që aty rre pak, hajt kthehet apet. E ke po, fol, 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 got kthehet apet, thu, ndryshojnë në minut. Po, valla, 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 ka një pëtët, mja mojt krahin nanës, se po më dhimë gjyna. Ai baba kis pe ka mirë hiq. Gabim po është. A, ne mos të pisë kafja nu se s'pije, pa Nuk ka ma na mja, mja qitë keq e ka bo po ti. Qashtu, vallaj nuk ka ma mirë se mja bo qefin dikuj. Banja be qefin, ani. Dosht, aja mendon që qashtu është, aja po mendon që na për shembull jemi keq. Bënja qefin, kapërcene qysh muni, qa me bo? Fol Shpresa, fol ti, fol nëna e duket që krejt e kena qitë dhomën poshtë. E, po e sa i duken që na ketë, si na... A di që i vjen asaj na? I vjen që na s'pe ngojmë, edhe s'pe kshyrmi, tana aja hygjë me mu, hygjë me ty, mu vjen më thot qështu nusja, s'po di me fshi, pja fshi sa shumë, pe bën tash, oj not. Mos e kshyrë ashtu në detaj bash. Ai po që po fshi. Oh, kjo, s'po di qa thom as vetë. He, s'po di qa thom. Veç jam lodhë, po të kallzoj një shpirt. Se si në që të më fshusha dole. Po i ty be thash hajti edhe pak qëtu, për besë u bo në marak vëlloj drejt po të kallzoj. Se di qa shkeni të boa, qka po boa ta. Dish me unë me trup te puna me men te ju. Jo, vëlla, jam shaka më bo kurgjë. A për që shpina. As kam ku që, as ki ku që. Haj zoti mos e boft. Po si të bon qashtu puna ma mirë është me dek me shku keq se me bo atë sen. Jo më shfarti, zje shprije bile. Jo i motër jo, po sha me bo, njeri gjallë qëtu s'provohet me shka mas. Po dhe na vina në vjetë saj, na gojle më se ki. Hajt, hajt, se kena me ardhë dhe bile vëllë kena me thonë ku, ku po mire pas ka pos. Po do të këner, s'po shoh s'po një dhe me ka përsy. Allah, që ashtu mas miri po ka përceshe. Mas miri, valla. Nuk ka lu për kur gjë. Unë po qona, shkoj poshtë. Ti loj sy du qëto dhe qëtrina pak po shaj. Ani, jam atë. Hajt. Opa. Pinum se bashkë është të vedi që. Shka i nita be apet dallove. Vallaj, të njeri si më të ditë asë në qka me bo më. As nuk pi fole, as kur gjo, edhe në kjo nana jote, shumë nervoz po është, s'di qka ka, shumë ka ka për vetë fundit. Ja qita kafën, jo s'ma ke qitë mirë, jo krejt ujë, jo dush me vlu dy herë, jo te qysh ke bo te nana s'bën me bo këto, 100 llafe mi ka thonë. Ty be ne pa qa qelë gojnë me i thonë i se. Hajde nona. Nona po fol, nona e vjetër, nona kështu, nona ashtu. Po shka është puna se shpresës? Pa i shpresa ti e majtë krahin nanës tone. Po ti as pe një shpresën a? Pa i ty be, qka më thejke veç e ngajsha. Sen si thejsha. Edhe nanës edhe shpresës, veç e losha. Ty be si mirë me asnjënë. Shpresës ja prej një kry del qitri. Veç me mytën e. Tashti, a mu mirë me nanën, a me shpresën, a mu mirë me ty. Me cilën? Edhe atë porosita benun se të shku të natona. Vallaj ti njera po të kallzoj që sa s'kom bo. Ai tash qatë porosi që ma ke lënë, unë qashtu e kom bo, që tash çka me bone, çka me bo nanës tone. E veç po këqyru me mu kap mu. Po let kapet. Kape noje ujin let vlan. I s'është mirë let ta hekin, le let ta hek. Unë i thashë ta bëj non prap kafen, ja ja bëni mos ma bë mo. Po, Dy mos tri ja herë e bë. luta. A në të thash, në thavë që ashtu, që ashtu leja. Po në thavë, bëne, bëne ve. Ja, unë veç po trenu. Nuk po di që i të veç mo trenu. Vi ki të shpi, të tham hajt ti edhe pi punës të pushoj pak, ti mshili sytë, as unë po flej, as kur gja. Inshallah mos pi kalon edhe nonës që ke nervoz. Po çfarë të kalumi be. Qashtu të njëjtin e ka ajo. Ai s- Njëjt. S'di çka ka gjetë që të kohën e fundit ke pas ashtu su kon, kjo mirë e ka pas me mu. Po s'di çka e gjetë. Po nashta ju pak diçka se ngani, aja tana o, veç pretet të nëse shka Ja vetë bo, njeri, se unë gjithë edhe qështu shka. Po ne te, jo kurrë se kom thonë. Ai çash si më të ditë as për çka të më ka, bile ta kisha ditë. Hajt thot njeri, po si më të ditë për çka. Nuk pe di, nuk pe di. Tash po më nervozon mas shumë të shpresa. Shka ka ajo që, që përzihet. Shka ka që i shti shmon dy zjarme në mes. Pa vëllai të duft me fol me shpresë me vet ato, se unë s'e di. E çka fol, unë s'ja kom kthy. Po de po, ti s'ja kom kthy, aja s'ja kom kthy, unë i thash, aja po thot s'i thash, nuk pe di. Qysh me thonë kom ra danalet me juve. Njonën s'po muj me qitë drejt me drejtu. Haj bre ti njeri se i ka lënë edhe nonës e bohet mirë. Ah, ty kalu është. Ah, pe shoh që po kalon. Hajt se ku me ditë sot pari qysh u çue, i ka shku dita qashtu. Se s'kem çka me bo as unë as ti. Edhe të porosita fort mirë. Po ashtu tu pizat qysh pizatet ajo, shko në dhomë, shele derën, rri qaty, pritëm derisa të vi unë. O ti njeri ndash në dhomë ndash qëtu, ajo prapë se prapë ka me marrë, ka me mi thonë qato llofe që e ka pas Po le t'i thot be, le t'i thot be gru, le t'i thot. A ka me të po le të me thot unë e pengoj. Po ani be Tash apo kam faj unë apo kam faj ato? Aja thot ti qashtu, aja thot qashtu, po e sheh që s'un pe duron hin n'sobë, rri qaty, pritëm, derisa të vi unë edhe tana unë ju drejtoj be kadal dal, ishalla po muj me ju drejtu. Një fjalë e urtë thujnë edhe gurin e zbut. Qe, shumë e thjeshtë, shumë e thjeshtë me kuptu. E jo mi prit keqes, s'bon mi pri, shka ti prish kurgjo hajr s'ki me pa, veç keq. E kështu që ma mirë është hiq. Fol, fol, duro be, duro. Po ti a po menon që s'po s'jem tu duru ona, çka që po me thu qëto fjalë? Po ai me thonë që po ju shoh jo, me thonë që po ju ni jo. Tashti, bo akia jo krejt para meje po boni melaqe. Si të dalëm prej kësaj shpije, këtu zihet, oh, po ti ja shkon Tani pra, dil një ditë për punë e ktheu hajde nga e pra, masi s'ko ke tu m'besu mu. E sheh me sy tu. Oj gru nuk kam une kohë dhe vakt nuk kam u mirë me këto sene. Unë a me shku me punu, me fitu një dinar, e me pu qëtu, e me hongër me pi, e me ba me nejt me ju ru gjithë ditën. Si të bon une me ju ru gjithë ditën juve këtu, ma mirë hiq. E po qysh po menon ti me ja bo kështu? Qysh të kom mësu sot? E po menon që s'kom bo qashtu, qysh më Tash nuk pe di oj gru, tash ta... Po nuk pe di tash. Masi s'je tu ditë, s'jem tu ditë as unë, pra. Tash unë po të them që qashtu qysh më ke thonë, kom bo, ky thot, mi thot llofet e njëjta. Haj, subhanallah. Valla nuk po di veç po tham inshallah s'ndodh ma. Inshallah nuk ndodh. Rre qysh të kom thonë. Qashtu qysh më ke thonë jem tu nejt. Foli motrës tone, nanës tone, se për mu në rregull është. Po çona pi kqyre, do punë kam nejt. Çu, çu, hajt kqyri ma shpejt edhe. Se ma më trenu të krejt. S'leni as me pushu as kurgjo.